Përshëndetje, pasi folëm për infeksionet mykotike, po japim një përshkrim të shkurtër për mënyrën si trajtohen. Nistatina është medikamenti I parë më I përdorshëm ndaj kandidozave. Ato janë shumë të përhapura në natyrë, dhe njëherë bëhen problematike për shëndetin, Candida albicans jeton në gojë, në vesh, në zor, në kanalin e urinës, në lëkurë është shumë e përhapur dhe sidomos në thonjë, prandaj ka shumë mënyra trajtimi. Përfaqësuesi kryesor pra I antimykotikëve është nistatina, është një antibiotik I prodhuar nga streptomycina I tretshëm në ujë. Nistatina merret nga goja në formë shirupi për fëmijë, por edhe me tableta. Nuk përthitet në gjak, prandaj e përdorim kryesisht për mykun e zorve, jashtëqitjet me anë të feçeve. Përdorim tjetër është e aplikimi në lëkurë në formë pomadrash dhe kremrash. Qarkullojnë në tregun farmaceutik me emra të ndryshëm tregtar, por principi aktiv është një substancë antimykotike. Gjithashtu edhe pjesë përbërëse produkteve të higjienës si shampo me përmbajtje shtesë të substancave antimykotike gjenden në rregull. Amfotericina përdoret në mykozat e brendshme dhe në ato sistemike kur prek disa pjesë të trupit, kjo fal strukturës që e bën ato të aftë të lidhet me ergosterolin e membranës së mykut. Gjen aplikim në pacient me imunitet të dobësuar, me ulje të numrit të leukociteve, në rastet me temperaturë të lartë, kur nuk I gjendet shkaku, e shoqërojmë dhe me antibiotik të tjerë. Natamicina konsiderohet si preparati I zgjedhur për në sy, I shkaktuar nga fuzarium solani. Mikonazol dhe flukonazol përdoren gjerësisht në format e jashtme të mykut të thonjve të lëkurës si përbërës në ovulet vaginale për përdorim pra në rrugët gjenitale. Nizorali ose ketokonazol është një derivat I parë sistemik që përdoret nga goja, ka spektër të gjerë dhe prandaj shumë mykrave edhe ndaj histioplazmozës, Në disa raste e shoqërojmë mjekimin e amebave dhe të leishmanias, e shoqërojmë dhe me nizoral. Metabolizohet në mëlçi, pra nëse përdoret për kohë të gjatë, mund të dëmtoj mëlçin. Eliminohet kryesisht nga rrugët e tentit, doza ditore është 400 mg dhe 800 mg në varësi të gjendjes, merret pas ushqimit, Reakcionet anafilaktike janë përshkruar rrallë. Daktarina, shumë e njohur, shumë e përmendur, përdoret edhe në moshat pediatrike, mbi 4 muaj për mykun e gojës, përmban mykonazol, gel, 20 mg, jepet vetëm e recet nga mjeku, ka shije portokalli, rekomandohet në trajtimin e mykut të fytit edhe të gingive. Gjeli I mykonazolit është për përdorim tek të rriturit dhe fëmijet mbi 4 muajsh. Një lugë mace është ekuivalente me 124 mg mykonazol për 5 ml gjel. Foshnjave nga 4 muaj deri 24 u jepet 1.25 ml, do me thënë një katërta e lugës matëse, 5 ml shë. Aplikohet 3-4 herë në ditë pas ngrënjes, çdo dozë duhet të ndahet në pjesë të vogla dhe gjeli duhet të aplikohet në zonën e prekur me një gisht të pastër, nuk aplikohet në pjesën e pasme të fytit, për shkak të refleksit që është aty dhe mund të provokoj të vjela.
nuk gëlltitet, më njëherë mundohet të mbahet në gojë për aq sa të jetë mundur. Të rriturve mbi 2 vjeç e lart i jepet 2.5 ml gjel. Aplikohet 4 herë në ditë pas ngrënjes. Trajtimi duhet të vazhdoj të paktën një javë pasi simptomat e jenë zhdukur. Për kandidozën orale, protezat e dhëmbëve duhet të hiqen natën dhe të pastrohen edhe ato me gjel. Mykoster është në formë solucioni 1% dhe 8% përdoret vetëm tek thonjt në moshat e vjetra. Përmban ciklopirox, përdoret për onikomykozat, pra infeksionet e thonjve dhe tek ata të gishtave të këmbëve tek diabetikët. Aplikohet lokalisht. Tek fëmijët mbi 12 vjeç mund të përdoret me recetë nga mjeku. Nën këtë mosh, jo, sepse është toksike. Mjekimi vazhdon 2 deri në 6 javë. Të gjithë këto që përmendem nuk jepen në shtatzani, në sëmundje të mëlçisë dhe në ato të veshkave përgjysmohet doza. Edhe kur kanë alergji, pra, nuk